puthja në publik është tabu në Iran, andaj imazhi një çifti të ri duke u puthur në një rrugë të frekuentuar u shpërnda gjithandej në mediat sociale. Kjo ndodhi në ditën kur gjykata revolucionare e Iranit dënoi një protestues me vdekje. Gjykata tha se dënimi u shqiptua për shkak të armiqësisë ndaj Zotit. Protestat nisën në Iran në mes të shtatorit pas vdekjes së një gruaje që u arrestua nga policia e moralit. Nga ajo konisje dhe shtypja brutale nga forcat e sigurisë. Thirrjet kundër hijabit kanë përcjell vazhdimisht protestat. Irani ka 2 muaj që është përfshirë nga protestat kundër establishmentit klerik.